Kryetari i Kuvendit Gleu Konjufca deklaroi se Kosova nuk do tregohet naive për heqjen e masës së sigurisë ndaj produkteve serbe, pasi kjo mund të cënojë sigurinë e vendit. Gjermania po këmbgul që kjo masë, e cila u vendos pas trëmbimit të tre policëve kosovar vitin e kaluar, të hiqet për të rikthyer funksionimin e CEFTA-s, ndërsa si shpërblim, Kosova do të përfaqësojë veten në këtë organizatë dhe jo përmes UNMIK-ut. Në të kundërtën është paralajmëruar për jashtimin e Kosovës nga procesi i Berlinit. Ne edhe dëshirojmë që të mos jemi pengus funksionimit CEFTA-s, por edhe në të njëjtën kohë të mos jemi naiv, aq naiv sa që të na ndodhë me hy ndo një gjënë Kosovë, për cëllën ne nuk kemi kontrol, e pasaj na kthehet bumerang, në kuptimin e sigurisë. Konjufca tha se ekziston frika që me kamionet serb mund të hyjnë armë, ndërsa përmendi ardhjen e skanerave të premtuar nga disa vende perëndimore si mundësi për heqjen e masës. Jam shumë optimist që qeveria do të gjejë një gjuhë përbashkët me organizatorët e këtyre nismave rajonale, sepse interesi i Kosovës natyrisht është që të vazhdojmë të jemi pjesë e tyre. Gjatë së martës nga lëvizja vetëvendosi u larguan dy deputet dhe Konjufca pranoi se puna e kuvendit tashmë është vështirësuar, pasi maturanca nuk i ka numrat për kuorum dhe kalim të projekt ligjeve. A i ftoj opozitën që të dakorsohen për agendën dhe kuvendit i rikthehet funksionimit normal. Për me mujt me majt seancë çdo javë, nevojitet edhe, le të themi, negociata për çdo javore edhe me opozitën, se çka mund të kaloj, çka do të ishte racionale që të kalohet edhe nga ona e tyre në kuvendin e Republikës Kosovës. Pra e konë për fjallën për projekt ligjet, për spaku për disa çështje do duhet të kishim konsenzus që të kalonim, për shkak marrëveshjeve ndërkombëtare. Konjufca la të kuptohet se mund të mos të rast mbledhje të kryesisë së kuvendit dhe as në një seancë pa pasur një dakordsi edhe me opozitën.